si ta bëni partneren tuaj të arrij orgazmën. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Sjellja e një gruaje në orgazm ka pak të bëjë me aftësitë pornografike. Gjëja kryesore është të shpenzoni më shumë kohë në paralojën dhe të mësoni për dy pikat që, kur stimulohen, mund të çojnë në një orgazm femërore, shkruan lajmi net. Gjithashtu nuk dëmton të kuptosh se cilat pozicione seksuale ofrojnë shansin më të mirë për orgazm. Udhëzim, pozicioni misionar nuk është një prej tyre. Lexoni për të zbuluar tre sekretet kryesore të orgazmës femërore. 1. Kaloni më shumë kohë në lojra paraprake. Ju mund të eksitoheni dhe të jeni gati për të ikur nga momenti kur ajo ju hedh një vështrim seksi. Por shumë gra kanë nevojë për shumë stimulim fizik dhe emocional për të eksituar, lubrifikuar dhe përgatitur për një orgazm. Kjo është arsyeja pse paraloja është kaq e rëndësishme. Qëllësi është të theksohet loja në paraloj. Nuk duhet të nxitohet apo trajtohet si një detyrë e detyrueshme. Në fakt, paraloja mund të filloj disa orë para se të ndodhë seksi dhe çdo minutë e saj do të përgatis atë për një orgazm. Këtu janë disa këshilla për t'ju bërë të dy në humor. Stimuloni atë mendërisht. Për disa gra, zgjimi mendor është po aq i rëndësishëm sa zgjimi fizik. Një notë seksi ose një telefonat flirtuese gjatë ditës mund të bëjë atë të mendoj për lidhjen tuaj të ardhshme. Qirind, lulet e freskëta dhe muzika e humorit gjithashtu mund të krijojnë një atmosferë të dashur dhe sensuale. Për shumë gra, afërsia dhe intimiteti emocional mund të çojnë në përvoja më të mira seksuale dhe më shumë orgazma. Përdorni një prekje të butë. Përkëdhelja e saj me butësi mund të krijojë tension seksual përpara se të shkoni më tej. Përqafoni, mbajeni dorën ose prekni kofshën e saj. Orgazma femërore ka më shumë gjasa të ndodhë nëse, kur jeni duke puthur një grua, i lini duart tuaja të bredhin në zona më erotike të trupit të saj, shkruan lajmi net. Një tjetër sugjerim, po, gjint janë një zonë erogjene, por nuk janë të vetmet. Provoni t'i përkëdhelni shpinën ose kofshët e saj, ose t'i rëshisni gishtat në flokët e saj. Qojeni puthjen në nivelin tjetër. Puthja është thelbësore për paralojen. Zbulimi i vendeve të reja për ta puthur që e ndezin atë është argëtuese dhe shpërblyese. Për fillestarët, provoni pjesën e pasme të qafës ose shpatullat e saj. Mos harroni të flisni. Gratë priren të jenë më verbale dhe të dëgjuarit se sa mirë po ju bën të ndjeni mund të ndihmojë atë të hapet dhe të argëtohet. 2. Njihni pikat e saj të ëmbla. Ka dy vende në trup që janë kritike për orgazmën femërore. Ja si t'i stimuloni ato në mënyrë që ajo të arrijë orgazmën. Klitoris, ky organ i vogël përmban një përqendrim të lartë të mbaresave nervore dhe mund të gjendet afër majës së vulvës, shkruan lajmi net. Klitorisi është i mbuluar nga një pjesë e vogël e lëkurës së quajtur kapuc klitoriale, e cila e mban atë të mos stimulohet gjatë gjithë kohës, kështu që mund t'ju duhet të nxirrni klitorisin duke e prekur ose lëpir atë. Sa po ajo të zgjohet, kapuçja do të tërhiqet dhe klitorisi do të ngrihet. Pika G, kjo zonë tjetër orgazmike ndodhet brenda vaginës. Është një tufë mbaresa nervore rreth 2 cm lart nga kocka pubike në murin e brendshëm, të sipërm të vaginës. Për të gjetur pikën G, rëshitni butësisht gishtin brenda vaginës së saj me pëllëmbën e drejtuar lart, më pas përkuleni gishtin lart. Kujdes, disa femra pëlqejnë që pika e tyre G të stimulohet drejt për drejt, ndërsa të tjera preferojnë më pak presion në këtë zonë të ndjeshme. Eksploroni teknika të ndryshme dhe pyesni partnerin tuaj se cila i pëlqen më shumë. 3. Provoni pozicione seksuale miqësore ndaj femrave. Duke pasur parasysh atë që sapo keni mësuar, mund të merrni me mend se pozicionet më të mira seksuale për orgazmën femërore përfshin ato që ofrojnë stimulim maksimal të klitorisit ose pikës G ose të dyjave. Këto pozicione përfshin. Gruaja sipër, ky pozicion ofron disa nga stimulimet më të mira të pikës G, duke pasur parasysh këndin e penisit. Ajo gjithashtu mund të lëviz trupin e saj në një mënyrë që stimulon klitorisin e saj. Hyrja e pasme, ky pozicion nuk është aq i mirë për stimulimin e klitorit, por siguron penetrim dhe stimulim të shkëlqyeshëm të pikës G secili prej jush mund të shtrihet poshtë gjatë seksit për të fërkuar klitorisin, shkruan lajmi net. Qëndrimi ulur, të kesh partnerin të ulet në prehër, mundëson penetrim të thellë dhe stimulim të mirë të klitorit.
gjithashtu ofron shumë intimitet. Vini re se pozicioni misionar nuk është në këtë listë. Është e vështirë për një mashkull që të stimuloj klitorisin kur është sipër, nëse nuk e bluan vërtet legenin në partneren e ti. Këndi i depërtimit është gjithashtu i gabuar për stimulimin e pikës G. Ende keni probleme? Mos keni frikë të pyesni partnerin tuaj për komente, për të siguruar që asaj i pëlqen ajo që po bëni. Grat mund të dëshirojnë të mendojnë të punojnë me një terapist seksi ose të bëjnë një kontroll mjekësor për të parë nëse ndonjë sëmundje ose ilaçe po ndikon në aftësinë e tyre për të arritur orgazmën. Arritja e orgazmës femërore mund të kërkojë disa prova dhe gabime, por mos harroni të argëtoheni ndërsa jeni duke u përpjekur. Jeta juaj seksuale do t'ju falenderojë.